Erol Ramadani nga Preshewa është njëri nga qindra student të Luginës që pas diplomimit nuk kanë arritur të punsohen, pavarësisht nevojës për kuadro. A i ka 2 vite që kërkon punë, por mos njohja diplomave nga Serbia i ka mohuar këtë të drejtë. A i tashmë ka humbur durimin, dhe së shpejti do të shkoj për të jetuar në Holandë. Unë kam mbaruar që 2 vite studimet në lëndën e historisë në Prishtinë dhe pas ati momenti të shërbej vendit tim, por mos njohja diplomën nga ana e Serbisë ma ka vështërsuar këtë ndër. Unë perspektiven e kam parë vetën të gjej në Bashkimin Evropian dhe tani për momenti jam duke mësuar gjuhën holandeze. Pavarësisht paralajmërimit për njohjen e diplomave nga muaji mars, ai nuk shpreson shumë se kjo marrëveshje mund zbatohet nga pala serbe. I këti mendimi është edhe studenti edukimit në Prishtinë Ilir Jusufi. Jam absolvent i fakultetit edukimit, e mirë pres lajmi që do të njëhen diplomat e Republikës Kosovës, por jam pesimist se nuk do të realizohen. Lajmi për diplomat nga Serbia në muajin mars është një fije shprese për Luginën e Preshevës, por jam pesimist se Serbia do të zbatoj këtë marveshje. Në anën tjetër, shikryemeri përfaqësues i Këshillit Kombëtar Shqiptar është pesimist se Serbia do zbatoj këtë marveshje duke ditur përvojat e me ershme. Neve po shpresojmë, megjithëse dim dhe jemi shumë të sigur se qeveria serbe është aftë që t'i bishtroj shumë marveshjeve. Por gjatë këtyre viteve dhe shoqëria civile në Luginë ka qenë aktive për njohjen e diplomave, duke ngritur zërin përmes protestave të shumta dhe duke u drejtuar edhe vetë Bruxellit. Demisht nuk ka njohje diploma reciproke, me që diplomat e Republikës Serbisë në shtetin e Kosovës janë njohur dhe njën që nga shpallja pavarësisë Kosovës, për kundër faktit që diplomat e Republikës Kosovës nuk janë njohur në për institucionet sërbe këtu. Unë shpresoj që përfundimisht kjo problem tjetë zgjidhur në mes bisedimeve të palës sërbe dhe asë kosovare, për me gjitha të nuk jam edhe shumë optimist. Që nga pas lufta, një numri madhi studentëve të Luginës së Preshevës nuk kanë arritur të ushtrojnë profesionin e tyre në vendlindje, si pasoj e mos njohjes së diplomave nga qeveria Serbisë. Dhe për këtë arsye, shumica prej tyre kanë migruar drejt vendeve të BE-s për një jetë më të mirë në vende të ndryshme. Për Radio Televizion 21 nga Preshevë, Hasan Hasani.